Депутети во МРО ДПМНС, Бране Петрушевски, како зуар Лјупчел Николовски, сејкадан мундеси и компанис Арекспорт нга Струмица, че татам тој буџетен пар би гјусма милиони евро. Петрушевски тот се Николовски ка чен министр на Министрине Арсиме дhe Културас, и цили ка нëншкруар контрат пар дënје ме гирата токës буќесоре Арекспортит, пор еде министр кур компанија нук е киште пагуар киран пар 2 вите радази. Си пас Петрушевскит, контрата është нëншкруар пар një investim bi 2.4 milion euro, mirë po si pas ti nuk janë realizuar as 300.000. Ljupčo Nikolovski, možel da go raskina dogovorot? Но тоа Лјупчо Николовски ка мундур та ндërpres контратën, por nuk e ka bërë. Лјупчо Николовски nuk mund të largohet nga shërbimet dhe punonjësit e Ministrisë së Arsimit dhe Kulturës, sepse ndër tjera, kompania Arekspor ka marrë përsipër të investojë 2.450.000 euro në tokën e dhënë me qira dhe nuk ka investuar as 300.000 euro. Veç kësaj, bëhet fjalë për 1.416 hektar tokë, e jo për 100 apo 1.000 metër katror, pasi Lјupčo Nikolovski nuk mund të thotë se nuk e ka ditur, apo se nuk i ka mbritur asnjë informat. Deputeti i VMRO të PMNE-s shtoi se nuk është e besueshme që për një kontratë mbi 1.400 hektar të mos jetë në dijeni Nikolovski.